Për shkak përkthimit, po bëj përpjekje me lexu fjalën time, se nuk e kam bash natyrës, por besoj që Benjamini do të mundet të më përcjell. Faleminderit shumë. Me shpërbyerjen e Jugosllavisë u zhvilluan luftat në Kroaci, Bosnjë Hercegovinë dhe së fundi në vitet 98-99 në Kosovo. The dissolution of Yugoslavia was followed by the wars in Croatia, Bosnia and Herzegovina, and finally during 98-99 in Kosovo too. Lufta në Kosovë ishte një luftë e përcjellur me dhunime, me vrasje, rrëmbime dhe zhdukje, me shkatrime të mëdha të shtëpive dhe ekonomive familjare dhe me dëbime të dhunshëm ose 1 milion shqiptarëve nga shtëpitë e tyre. Në periudhën e regjimit që instaloi Miloševići, Serbia në krye me Miloševićin dhe me fuqitë dhe me luftën që shkaktoi u akuzua pikërisht nga gjykata ndërkombëtare e Hagës për krimet e luftës në hapësirën e Jugosllavisë, përfshirë edhe luftën e Kosovë. Under the regime and leadership of Slobodan Milošević, Serbia led a war in Kosovo that resulted in killings, rapes, abductions, and disappearances, massive destruction of houses, businesses, and religious objects, and finally in expulsion of over half of the population. It was precisely because of that war in Kosovo and the ones he led in former Yugoslavia that Milošević was trialed by the ICTY in The Hague. Veprimet e ushtrisë dhe policisë serbe ishin aq të egra sa të i kalonin edhe të gjitha rregullorët e parapara me konventa ndërkombëtare për mbrojtjen e drejtave dhe lirit e njerëzit. Serbian police and military were so cruel that they disregarded all the rules envisaged in the international conventions for the protection of the human rights and freedom. Veprimet e ushtrisë dhe policisë serbe dhe krimet genocidiale ishin në kundërshtim të plotë me deklaratën universale për të drejtat e njerëzit dhe nenet në të cilat u hartuan dhe u nënshkruan 70 vite më parë, pikërisht si përgjigje ndaj tmerrjeve të luftës së dytë botërore në përpjekje që krimet të tilla të mos përsëriten kurrë. Their genocidal crimes were fully in contradiction with the Universal Declaration of the Human Rights, drafted 70 years ago, as a response to the terrors of the Second World War, aiming to prevent them from reoccurring ever again. Mirë po të gjitha këto luftrat në territorin e Jugosllavisë u zhvilluan në 10 vjeçin e fundit të shekullit 20 me pasoja që ende ne i vuajmë. U bën krime nga ushtria dhe policia serbe mbi popullatën shqiptare si krime të rënda të luftës me përmasa genocidiale, duke vrarë në mas popullatën e pambrojtur civile, duke mos kursyer as moshën prej fëmijëve deri te plesht as gjinin. Madje edhe më tepër se gjysma e popullsisë në periudhat marrësh qershor të vitit 99 u dëbuan dhunshëm në drejtim të Shqipërisë, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Consequences of the wars in former Yugoslavia in the last decade of the 20th century are still being felt. The crimes of the Serbian militaries and police were of genocidal proportions by killing massively unprotected civilian population, sparing none, not even the elder people, women and children. During March-June 1999, over half of the population was forced out of Kosovo, finding refuge in Albania, Macedonia and Montenegro. Si pasojë e kësaj lufte të tmerrshme mbeten mbi 13.000 të vrarë. Krimet dhe vrasjet u përcjellën me tortura, mundime dhe masakrime të viktimave për së gjalli, por edhe për së vdekurve, duke zhdukur edhe kufomat për mfshefjen e gjurmëve të krimit dhe të dërguar në vorëzje masive ilegale, madje edhe larg vendit ku janë bërë krimet, duke i dërguar në Serbi, në zonat e mbrojtura të ushtrisë si në Batajnic, pra 400 km larg Kosovës dhe në Petrovosello. Kemi mjaft informacione që janë përdorur edhe furnaltat e shkritorëve apo termoelektranave si Trepça Feronike në Kosovë apo Maçkatica dhe Bori në Serbi. Po ashtu viktimat janë hedhur në liçenin e Lumej, si në lumin Danub dhe në liçenin Peruqica në Serbi. The epilogue of this terrible war left us with over 13,000 killed. The killings followed the countless tortures and massacres of both live and dead people. In order to cover tracks, bodies disappeared in clandestine mass graves.
far from the crime scenes, sending them to Serbia in the sites under the control of the army, and places like Batanica and Petrovo Selo, 400 kilometers away from Kosovo. There are sufficient information that point bodies were thrown into the smelters of Trepča and ferronickel in Kosovo and Machkatica and Bor in Serbia, thrown into the rivers and lakes such as the River Danube and Lake Peručac in Serbia. Krimet makabre u përcon edhe me keqtrajtime e me abuzime seksuale të gjinisë femërore, që potencohet edhe në shifra rreth 20.000 femra të dhënuara seksualisht. Mirë po për arsye të statusit moral të këtyre viktimave në shoqëri, shumë nga këto viktima nuk janë publikuar. The macabre crimes were identified also in sexual abuse in around 20,000 women. Unfortunately, due to the moral status in the society, most of the victims were never made public. Në përpjekje të regjimit të atërshëm serb dhe jugoslav për zhdukjen e një populli të tërë përmes ushtrimit të një dhune sistematike dhe krimeve të kryera me përmasa gjenocidiale dhe në përpjekjen e këtij ushtrimin e një dhunë sistematike, regjimi që të zhduk edhe gjurmët e krimit populli shqiptar i Kosovës gjatë viteve të 90-ta, në veçanti në periudhën e luftës, u përball edhe me zhdukjen masive, rëmbimin e njerëzve të gjallë dhe zhdukjen e tyre, burgosën dhe zhdukjen e të burgosurve, vrasjet masive dhe zhdukjen e kufomave, deri në asgjasimin e tyre përmes përdorimit të lumeve, liçeve dhe furtnalave. At the time, in the attempts of the Serbian and Yugoslav regime to eradicate an entire population by exercising systematic violence and covering tracks of crimes, the Albanian population in Kosovo during the 90s, and especially during the 98-99, faced massive disappearances, abductions, imprisonments, and then extinction, massive killings, while corpses have been disappeared in smelters, rivers, and the lakes. Që nga ditët e para pas luftës së deri me sot, tek institucionet ndërkombëtare dhe institucionet kompetente vendore, si Komiteti i Kryqit të Kuq, Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur, janë evidencuar sipas kërkesave të familjarëve mbi 6.000 raste të personave të zhdukur, me saktësisht 6.057 persona të zhdukur si pasojë e luftës në Kosovë. From the end of the war until now, upon the claims of the families, international and local institutions, the International Committee of Red Cross, and the Governmental Commission on Missing Persons have documented over 6,000 missing persons in Kosovo. Thanks to the efforts of the authorized institutions and the support of the international community, the United States, EU countries, and Switzerland, in order to offer a peace of mind to the families for their loved ones, precisely 6,057 persons were documented as missing. Out of that number, 1,647 cases remain unaccounted for. Most of the solved cases were found in clandestine mass graves. Si rezultat i angazhimit të institucione kompetente dhe me përkrahjen e bashkësisë ndërkombëtare, para së gjitha Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vendeve të Bashkimit Evropian dhe Zvicrës, e në veçanti mund ta përmend këtu edhe për përkrahjen e Mbretërisë së Bashkuar, Princit Charles, i cili ka nisë një iniciativë për zbardhjen e fatit të njerëzve tonë të zhdukur. Në përpjekje për të respektuar drejtën e familjarëve, për të ditur për fatin dhe vendodhjen e më të dashurëve të tyre, e drejtë kjo e garantuar edhe me legjislacionin e fuqi të Republikës së Kosovës, nga 6.057 rastet e evidentuara të personave të zhdukur, aktualisht janë 1.647 rastet e hapura të personave të zhdukur. Established in 1996 at the initiative of the United States President Bill Clinton, the International Commission on Missing Persons, ICMP, has made a DNA-based identification of over 2,800 persons, which were returned to their families for reburial. Only in Serbia proper, in 4 grave sites that were identified so far, over 900 mortal remains of the Kosovo War victims were exhumed and repatriated in Kosovo.
In spite of the hard work and the result achieved thus far, 1,647 of the open cases of the missing persons remain the most difficult cases to shed light on. Pjesa më e madhe e rasteve tashmë të zgjidhura më saktësisht. 2800 persone janë gjetur në përvoreza të jashtëligjshme, individuale dhe masive dhe pas identifikimit, kryesisht me analizën ADN, të identifikuar në laboratorit e Komisionit Ndërkombëtar për Persona të Zhdukur, i themeluar me nismën e presidentit Clinton, janë kthyr familjarëve për rivarim vetëm në territorin e Serbisë në 4 voreza masive të gjetura deri më tani, janë zhvërosur dhe riadhësuar për në Kosovë mbetjet mortore më shumë se 900 personave, viktimat e luftës. Përkundër dhunës dhe rezultateve të arritura, jemi të vetëdijshëm që numri aktual i rasteve të hapura të personave të zhdukur prej 1647 janë raste më të vështira për të ndriçuar. Republika e Kosovës, me përkrajën e vazhdueshme të bashkësisë ndërkombëtare, vazhdon të jetë shembull në erë dhe më gjerë në kuptimin e adresimit të prioriteteve të çështjes së personave të zhdukur dhe trajtimit të çdo informate që mund të kontribuojnë në zgjedhjen e çdo rast të personave të zhdukur. Republika e Kosovës ka hartuar një bazë ligjore në përputhje të plotë me konventa ndërkombëtare që garantojnë respektimin e drejtave dhe përkrajën institucionale të familjeve të personave të zhdukur. Po ashtu, në respektim të legjislacionit në fuqi, kemi krijuar një infrastrukturë të mirëfillt institucionale të mandatuar për angazhim në procesin e ndriçimit të fatit dhe vendosjen të personave të zhdukur. The Republic of Kosovo, with the help of the international community, continues to be a good example in the region in addressing the issue of the missing persons and processing every bit of an information that could help resolve a case. Republic of Kosovo has drafted the legislation in full accordance with international conventions that guarantee the rights of the families of the missing person to gain the necessary institutional support. Furthermore, in compliance with the current legislation, a genuine institutional infrastructure has been built, mandated to work on the process of identifying the whereabouts of the missing person. Megjithatë, adresa e zgjedhjes së kësaj problematike mbetet Beogradi zyrtar, pra institucionet e Serbisë. Andaj kjo nënkupton edhe nevojën dhe domosdoshmërinë e përkrajjes së matutjeshme ndërkombëtare, në veçanti përmes ushtrimit të presionit ndaj autoriteteve aktuale serbe që të jenë më bashkëpunuese në këtë proces dhe përmes hapjes së arkivave të ushtrisë dhe policisë serbe të ndihmojnë në zgjedhjen e gjitha rasteve të personave të zhdukur. Nevertheless, the address of finding a solution to this issue remain Belgrade and its Serbian institutions. This implies, therefore, the necessity of the further support of the international community by exercising pressure on current Serbian authorities to become more cooperative by availing military and police archives in order to put a closure to all the open cases of the missing persons. Drejtësia ndërkombëtare duhet të vazhdojë të thotë fjalën e saj në ndjekjes së kryesuesve të këtyre krimeve me përmasa gjenocidiale, si një domosdoshmëri për rehabilitimin dhe ngushëllimin e familjeve të viktimave dhe garanci që mos përsëriten krimet e kësaj natyre. International justice must continue to have its final say in prosecuting and punishing these crimes of genocidal proportions, as its necessity for rehabilitation of the families of the missing persons and in offering a guarantee that crimes of such nature will never, ever happen again. E kisha shfrytzuar rastin të them disa fjalë me qenë se në Korrik është mbajtur samiti I Londrës. I would like to also seek the opportunity and say a few more words related to the summit in London, ku gjithë kryeministrat evropian e kanë nënshkruar një deklarat për dhënien e informacioneve për zbardhjen e fatit të njerëzve të zhdukur. where all prime ministers have signed a declaration committing themselves to avail any possible information which would shed light on the issue of the missing persons. Para një mujve kemi nënshkruar një plan kornizë të gjitha komisionet rajonale, domethënë të ish Jugosllavisë, për
të bëjë një plan I cili do të jap mundësi për dhënien e informatave të ndërsjellta për zbardhjen e fatit të njerëzve. All the regional commissions on missing persons have drafted a plan in order to share between information that would shed light on the missing persons issues. Po shpresoj që këto dy nënshkrime do të jenë një rrugë e mirë nëse ka vullnet dhe ngatishmëri nga ana e institucioneve të Serbisë që më në fund të fillojë zbardhja e fatit edhe 1647 njerëzve, të cilët sot I mungojnë Kosovës. I sincerely hope that these two signatures on very valuable papers, both London and regional cooperation on the issue, would open new chapter in resolving this issue, especially to the Serbian institutions and Belgrade in general. Duhet me pas parasysh që puna që bëhet, domethënë zgjedhja e 70% të rasteve nuk është e mjaftueshme meqense familjarët të cilët nuk I kanë njerëzit e vet, matematika për 70% nuk paraqet asgjë për familjarin e cili se ka të afërmin e vet. When we deal with numbers, we come up with 70% of the resolved cases. In that particular case, 70% does not offer a comfort to the families of the missing persons. Kështu që po bëj një apel te bashkia ndërkombëtare që të bëj presion sa më të madh që të filloj dhënien e informacioneve për zbardhjen e fatit të njerëzve tonë, dhe ne si qeveri e Kosovës nuk do të ndalemi deri në momentin e fundit kur do ta kemi edhe fatin e njeriut të fundit I cili është zhdukur gjatë luftës. Therefore, I would like also to appeal to the international community to exercise the utmost pressure on the respective institutions in Serbia to open all the information that would help us actually solve even the last case. Si qeveri e Kosovës nuk bëjmë dasi as nacionale as fetare, por për gjithë njerëzit të cilët eventualisht janë në listën e të zhdukurve, punojmë njëjtë, familjarët I trajtojmë njëjtë mbas ligjit, kështu që s'ka ndonjë dallim mes shqiptarëve, serbëve apo të tjerëve, për arsye se ne jemi qeveri e qytetarëve të Kosovës dhe jemi të interesuar për zbardhjen e fatit të gjithë njerëzve të cilët janë Kosovë apo kanë qenë Kosovë apo janë shtetas të Kosovës edhe sot. Kosovo government doesn't make any difference between the ethnicity or religious or any other differences when it comes to the missing persons. To us, they are all equal, and we will work to resolve any single of them, regardless of the ethnic background. Jemi të gatshëm për çdo pyetje të juaj, kështu që mos nguroni nëse keni ndonjë pyetje. Unë dhe kolegët e mi, Benjaminin pe falenderoj se kemi nxirr pak punë jashtë. Po them jashtë kornizave të detyrës. I would like to give the floor to the audience if you happen to have any further questions, and my colleagues and I would be very happy to answer to this. Also, I would like to thank Benjamin for being with us. Thank you. Unë po du mi prezentu pak delegacionin, Benjamini I prezentoj mirë, po për njohurit juaj ish ministri diasporës Murat Makolli ka punuar mbi 25 vjet, Ibrahim Makolli mbi 25 vjet në mbrojtjen e drejtave të njerëzit dhe mund t'ju jap shumë çka rreth kësaj, meqense sot e kemi edhe ditën ndërkombëtare. Arsim Gërxhaleu I vërtetë even though Benjamin in the very beginning have introduced the members of the delegation, I would like just to add a few more words about Mr. Macaulay, who has been also a minister of diaspora, but he has worked over 25 years in the issue of the human rights. Doktor Arsimi është drejtori I Institutit Mjekësisë Ligjore dhe mund më fol shumë çka për murgun e Prishtinës, edhe për mbetjet që janë në murgun e Prishtinës dhe për aktivitetet që ai çdo ditë I kryen. Dr. Asim Gërxhaleu is the Director General of the Forensic Institute, and he would be able to answer all the questions about the morgue in Pristina, anything related to that subject.
Kushtrim Gara është sekretari i Komisionit Qeveritar dhe gjitha shifrat dhe problemet rreth këtij problemi që e shqetëson Kosovën dhe shumë qytetarë të Kosovës, ai mund të flet më me kompetencë sepse gjithçka shkon nëpërmjet tij. Dhe kushtrim Maliqi, nëse zgaboj mos pe përzi janë. Se më keni bërë 2 kushtrima. And then, Gazetar dhe njeri që na ndihmon në sensibilizimin e opinionit. and of course, Mr. Kushtrim Gara, who is the head of the Government Commission on Missing Persons, he could also offer data if you're interested. And next to him is also Mr. Kushtrim Maliqi, who is a journalist, and he helps us actually to sensibilize the public opinion. Thank you. Thank you very much for this presentation. So I'd like to give the word to the floor for questions, and the speakers will be available to answer, I think, in Kosovo or in English with the translation maybe. Nefail Maliqi, Radio Televizioni 21 dhe Agjencia Presheva Jon. Monsieur, chers amis de Pristina, j'ai une question. Comme vous savez, ça fait 4 ou 5 ans on a le dialogue à Bruxelles entre Kosovo et la Serbie. Quelle est la place des disparus dans ce dialogue? Parce qu'au début c'était technique, après politique, on s'occupe plutôt aussi pour les frontières, mais on ne parle pas jamais pour les gens disparus. C'est une tâche peut-être pas technique, mais aussi c'est une tâche sensible, et aussi des blessures des Kosovars dans cette région. Est-ce qu'on peut avoir la paix dans les régions? Boja Shqip, se shqiptar jam. Okej, përktheja. Deshta të them, do me thonë, dialogu që 4-5 vite është mes Kosovës dhe Serbisë. Zhvillohet në Bruxelles, po rrallëhisht fare flitet për problemin e të zhdukurve në Kosovë. Gjithë se ky dialog ka filluar fillimisht teknikisht, pastaj politikisht, mirën me kufi e tjera, por është një çështje shumë e ndjeshme, sensible, çështja e të zhdukurve, dhe unë nuk besoj se ka dialog me Serbinë nëse nuk gjenden këta të zhdukurit. Kemi parasysh Ukshin Hotin për shembull, ose pilotin Sinan Vitia, që ka hypë në aeroplan Zagreb, shkon në Shkup, dhe fati i tij nuk dihet, apo është bërë një këmbim mes kriminalëve serb apo Maqedon. Faleminderit. Merci. Kush do të qoftë? Rreth dialogut, po. I have to excuse myself. I'm going to rub it up the question which was made in French and in Albanian for somebody who does not speak French. Is there anybody in the audience who does not speak French? No? You all understood the question? And like we can go on. Thank you. Faleminderit për pyetje. Çështja e zhdukurve deri me ardhen e kryeministit Haradinaj në qeveri nuk ka qenë prioritet e asnjë qeverie. The issue of the missing persons before Prime Minister Ramush Haradinaj, it was not the priority. Tani është njëri ndër prioritetet kryesore të qeverisë. Now it became one of the biggest priorities of the government. Dhe me siguri keni ndëgjuar dhe deklaratën në takimin me Hanin, që njëri ndër problemet kryesore mes Kosovës dhe Serbisë është çështja e zhdukurve. Most probably you've heard also the statement that Prime Minister did with Johannes Hahn, that the issue of the missing person is going to be our first priority. Duhet me thënë hapur që është punu edhe më herët, mirë po tani puna është shumë nivelin më të lartë. Of course, the work has been done in the past, but what I'm trying to say, the work has been intensified. Si qeveri e Kosovës jemi vazhdimisht në punë, në ngërmime, edhe në ngrumbullimin e dhënave informacioneve rreth
eventualisht vorrezave për njerëzit tonë. We are very much involved into the exhumation and trying to gather and collect as much as possible information that will shed some light on the missing persons. Duhet me thonë edhe një që nuk është ndoshta shumë simpatike, as Bashkimi Evropian nuk ka qenë I interesuar me hap çështjen e personave të zhdukur. I have to say also something that might not sound very nice to the ears, but let me tell you, the European Union so far was not very much interested to open this issue. Por duhet ta thojmë hapur se pas bardhën e fatit të njerëzit të fundit nuk do të ketë qetësi dhe pajtim mes Kosovës dhe Serbisë. But I have to be very open. Until we resolve the last case of the missing person, there is not going to be any reconciliation between the two people, Kosovo and Serbia. Prandaj besoj që nga dëshmëria e institucioneve të Serbisë për me dhënë informacione me zbardh arkivat e ushtrisë është më se domosdoshme për me ardhur deri, sepse tash është më problem për arsye se tani kemi vetëm çështje individuale, se nuk e besoj që kemë pas shumë raste të vorrezave masive. Therefore, it is necessary for the Serbian part to open their archives and make it public all and avail every information about the missing person, because I don't think we are dealing with massive graves right now. We can I think we've scaled down to individuals. Emrimi im si koordinator apo si mbajtës I dosjes se emërtimi është pak po të nxirrit të lashe. Është pak I keq, sepse thot mbajtës I dosjes, unë nuk kam ndonjë dosje, mirë po I koordinoj punët me gjitha organizatat ndërkombëtare dhe vendore për çështjen e personave të zhdukur. My official title is the holder of the dossier on the missing persons, which I do not find it very attractive, but because I do not hold any dossier on the missing person, but I work on those issues a lot. Kemi pas mbi 100 takime me gjitha organizatat ndërkombëtare dhe vendore, përfshi këtu dhe familjarët e serbëve të cilët kanë persona të zhdukur në Kosovë. We have had over 100 different meetings with international organizations that deal with this issue, but also with the associations of the families of the missing persons in Serbia. Të gjithë ata që marrin ndihmë nga qeveria e Kosovës janë të barabartë mbas ligjit pa marrë parasysh etninë e tyre nacionale. And everybody who benefits from this assistance have no differences. They will be treated equally by the Kosovo government. Është vetëm një kusht që të regjistrohen në institucionet e qeverisë së Republikës Kosovës. And the only actually prerequisite in order to benefit from these assistance is only one. They have to be registered under the laws of the Kosovo government. I hope that the answer pleases you. Thank you, Mr. Luka, for this explanation. Is there some other questions, please? Press the button on the microphone. Faleminderit për albin.c. Jena të informuar që kohën e fundit ka me qindra familje që refuzojnë me dhanë mostrat e gjakut për analizat e ADN-s. A keni informacione se është një grup seksersh në Kosovë që po I mbajnë me shpresa trema ato familje, duke ju thonë se familjarët e tyne janë në përburgje në Serbi dhe vazhdojnë të jenë të gjallë akoma. Edhe pyetja e dytë kishte me qenë po punohet intensivisht për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Do më thonë, pa u zgjidhur çështja të zhdukurve. Unë në një përshkrim që e kam bërë për zotin Gërxhaliu në Facebook, aty është lajmëruar nëna Nysrete, shumica për neve e njohim. Edhe ka pas një amanet për zotin Gërxhaliu. I ka thonë Gjoma Albionin. Pra janë edhe shumë albiona tjerë që presin më gjetë, edhe nuk e di qysh kanë mu normalizu marrëdhëniet
pa i gjetë ata persona që sot ju mungojnë familjeve tyne. Faleminderit. To wrap it up, the question, according to the journalist from Albinfo, there are over 100 families that refuse actually to share information on the missing, on the beloved ones, missing persons, and this appears to be for the reasons that there are mediators, so-called mediators, on the scene that offer different kind of services, and perhaps even the false hope to the families that the missing persons are still alive. Is this true? And the second question has to do with the Director General of the Forensic Institute, whom I wrote an email informing him about the specific case, a mother who has addressed to him directly and saying, "Find my son." Nuk janë 100 që s'kan dhënë gjak, janë 10 ndoshta. Është iniciativë e Komisionit Qeveritar që në bisedojmë me njerëz të cilët nuk kanë dhënë gjak për shkak shpresës së rrajshme ku me marrë me pas gjallë. There are not 100 families that have refused to give blood for the analysis in order to conduct the DNA analysis. There are only 10 families, and this is unfortunately true only because some people, the mediators, have promised them that they could find their beloved ones alive. Do të bëjmë përpjekje që këta që s'kan dhënë gjak, ti bëjmë një bisedë si komision edhe si këshilltari kryeministrit që t'i bindim, sepse me dhënien e gjakut mostrave ka mundësi t'i ndihmoj edhe tjerët. Jo vetëm personalisht, sepse tash nuk mund të garanton as kurkush, as doktor Arsimi, as ANCMP-ja që mirë, po kemi shumë njerëz, po të kërkoj falje Benjamin. Kemi shumë njerëz që jo seksera, po njerëz që kanë keq përdorur tragjedinë e shumë njerëzve tonë, ndyon të kufinit, se nuk janë vetëm shqiptarët, po janë të lidhur me keq përdorur si sërb, ka pas raste kur kanë marrë edhe mjete materiale, edhe financiare, për të kinë se ka diku të gjallë. Po ju jap një informacion, sepse deri me 4 korrik të vitit 2000 kam qenë vetë në Serbi në Burg, dhe mujt t'ju garantoj që në disa burgje ku i kam kalu kohën nuk ka njerëz. Edhe një gjatë duhet me pas parasysh. Pak gjatë po ta boj Benjamin, po s'kam qa me bu. Nuk të manë Serbia 20 vjetë nëse nuk e ka një interesim me të dhonë bukë. Ne kemi qenë dënu në Burg edhe vallaj s'kemi pas që ka me hongërë si duhet. Për ata që jenë kidnapu, jenë maltretu, nëse i mbanë për ndonjë gjatë tjetër, është pak e pa besushme. Mirë, po kemi rastin e profesor Ukshin Hotit. Unë kam qenë në Burg me Ukshin Hotin, në Dubrav. Edhe dihet mirë filli kush e ka nxirr Ukshin Hotin nga Burgu i Dubraves. Të gjitha ata kriminal mas 10 qershorit kanë ardhur në Burgun e Pozharevcit. 3 herë kam dhënë interviste Uleksit, me emra, me mbiemra, të njerëzve, me shajet gishtrive, dhe asnjë herë askush s'është marrë në pyetje. Ata jetojnë edhe sot në Kosovë. Ndoshta kam pak emocione, Benjamin, po të kërkoj fjalë. Mr. Luca apologizes because he had some personal emotions involved in the question and the answer providing, because he was himself until 4th of July 2000 he was imprisoned in Serbia, and he shared some very personal encounters, not very happy ones, so very bitter ones. So to wrap it up, actually, it's all about the engagement that Mr. Luca commit himself and the team, of course, in order to convince the families who have refused so far to give blood in order to make the identification, because we believe actually that it will not only help themselves and their families, it will help all the other families as well.
And as per the question of the mediators giving false hopes to the families, let me tell you one thing. These kind of people exist on both sides of the border, both in Kosovo and Serbia. And unfortunately, some of the families have given in to the false hopes, but we have to fight that. And in order to do that, we have to work on pure facts. Furthermore, about the issue of the treatment which Mr. Luka have experienced in Serbia while he was imprisoned, it does not really give a very, how should I say, hopeful story, because the treatment was done in such a way that the Serbian authorities actually have kept for 20 years information closed to the public. Shkurt do t'ju them vetëm një gjë, në qeverisë Kosovës nuk do të ketë pajtim as dialog pas bardhën e fatit të njerëzve tonë të zhdukur. And briefly, again, I'm reiterating the position of the Kosovo government. There is not going to be any reconciliation without having even the last case resolved. Faleminderit. Thank you. Kryeministri I Kosovës Ramush Haradinaj. Pardon, sorry. Përshëndetje të gjithëve. Me që përmend do thot rastin e nënës Nesrete Kumnova, e cila faktikisht është edhe simboli I pritjes së të afërmit të saj, është karakteristike e rastit saj se vetëm djali I saj mungon nga grupacioni I të zhdukurve. Edhe thjesht ka shumë grupacione që janë marrë në grup që dihet se janë marrë në Kosovë, janë vrarë në Kosovë, shumica prej tyre janë varrosur në Kosovë. Pastaj janë zhvarrosur për të fshehur krimi dhe më pas janë dërguar në Serbi për të varrosur atje në lokacionet e lartë përmendura. Dikon në Alvareza kanë qenë në Batajnic, në Petrovo Selo, liçenin e Peruqacit dhe tani më jemi duke punuar do thotë në regionin e Rudnicës, Kizhevak, në Rudnicë janë gjetë 53 viktima dhe thjesht është pak sa shqetësuese se çfarë dhe ku ka mundur të bartën dhe thotë rastet në fjalë kur prej atyre grupacione mungojnë për shembull disa persona. Çka është karakteristik e kësaj se ne kemi pasur rastin e Prizrenit, ku një person I cili është vrarë në Prizren dhe I njëjti do thotë është larguar nga Vareza dhe është dërguar në destinacione të ndryshme. Një pjesë të trupit të tij e kemi gjetë në Batajnic të Beogradit, një pjesë e trupit të tij është gjetur në Varmic të Shqipërisë dhe jemi kthyer në vendin ku janë vrarë, që paraprakisht ka qenë kontrolluar prej ekipeve të tribunalit të Hagës, kemi gjetur një pjesë të trupit të tij në vendin ku është vrarë në poligonin në Prizren. Pra thjesht në 3 lokacione në një distancë prej 500 kilometrash është gjetë një individ dhe I njëjti ende nuk është I kompletuar. Well, this one is a very difficult one to wrap it up, but I'm going to try. The answer of Mr. Gurgeliu refers to the very, very specific question of the journalist from Albinfo, referring to the mother Nesrete Kumnova, who claims, who claims not, but who's actually appealing to Mr. Gurgeliu to find her son. Mr. Gurgeliu explained actually that her son was the only son who was taken en masse in a group by the Serbian authorities and killed in a different location, of course. But what Mr. Gurgeliu is explaining is the specificity of the cases, which, for example, explains that in 3 different locations, distance one from another, you can find bodies of one person, which makes it very hard actually to sum it up in a very concise fact.
Po deshta them kryeministri I Kosovës, Ramush Haradinaj, kam dhënë taksa kundra Serbisë, domethënë 100% dhe pritën tash 2-3 masa tjera strikte kundra Serbisë. A mund të jetë edhe një kusht të zhdukurit drejtuar Serbisë? Veç kësaj edhe një pyetje. Leta për këtë parë. First of all, let me remind the audience that the government of Kosovo has introduced taxes, 100% taxes on the goods coming from Serbia. Could the issue of the missing person be also used in that manner as a prerequisite for the further dialogue with Serbia? Dhe dytën shkurt, Komisioni juaj, domethënë qeveria e Kosovës, a mund të merret me të zhdukurit jashtë kufijat Kosovës, për shembull Luginër Preshevës, dihet se ka biznesmen Nebineza, deputeti Yusuf Azizi janë zhdukur, apo mas luftës 28 shqiptarë janë vrasë, janë zhdukur, kur smerret, apo me thënë shkurt, kur Serbia nuk interesohet për qytetarët e vet sa brenda Serbisë, ju çka pritni në Kosovë nga Serbia? The second question has to do with the possibility. Is there a possibility that the government commission could also research outside the Kosovo borders, especially in the Preševo Valley, which is South Serbia? Because if the Serbian institutions do not care about their own citizens, what do you expect them to do for you? Për taksën nuk jam I thirrur, më të thonë, por po e përcjellin një qendrim. Po e përcjellin një qendrim të qeverisë Kosovës, që është qendrim I kryeministrit dhe I gjithë neve, nga I cili nuk lëvizim, taksa nuk hiqet dhe është pjesë e kundër vlerave të Serbisë kundër Kosovës. Even though the 100% tax on good introduced from Kosovo authorities to the Serbian goods has nothing to do with the issue right now, the only thing I can say to you is that the government of Kosovo will not step back from this. Kemi qenë të detyruar për një taks të tillë, edhe ndaj Bosnës, po jep një shembull që unë nuk muj edhe si diplomat, nuk muj të hyj në Bosnë as me automobil, as me pasaport, as me asnjë gjë. Ata sjellin me miliona madhra në Kosovë, bojnë biznes, ne s'mund të çojmë masuj thjesht, se nuk jam tregtar. Apart from Serbia, we also introduced taxes to goods from Bosnia and Herzegovina. But let me tell you one thing. I mean, how can we not introduce taxes to those countries? For example, myself, even if I want to visit Bosnia and Herzegovina with the diplomatic passport, with the vehicle registered in Kosovo, I cannot enter because they do not recognize those papers and they do not recognize those number plates. Sa I përket çështjes së kërkesave në territorin e Serbisë, me siguri që Ibrahimi mundet në fol më me kompetencë, me qenë se është kryetari I delegacionit ton. As far as the question that refers to the researches outside the Kosovo borders, meaning the South Serbia, I think Mr. Macaulay would be more able to answer that question. Faleminderit, më lëni t'ju përshëndes gjithë juve dhe t'ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrje. First of all, let me thank you again for being here with us and for the participation to this press conference. Jo rastisht kemi përzgjedh datën 10 dhjetor për të trajtuar edhe një herë çështjen shumë të ndjeshme të zhdukurve në Kosovë. This is not by accident that we chose precisely 10th of December to hold this press conference on the missing persons in Kosovo. Por kemi dashur të tregojmë që edhe përkundër faktit që lufta në Kosovë ka përfunduar tash 20 vjet, Serbia vazhdon të shkel të drejtat fundamentale të njerëzit me trajtimin jo human të zhdukurve dhe mungesën e informacionit për të zhdukur. We wanted to convey a clear message. 2 decades after the end of the war, Serbia continues to treat this issue in a very inhumane manner.
Dhuna dhe represioni I fillim viteve të 90-ta ka rezultuar me krim kundër njerëzimit, krimet luftës dhe gjenocidin në Kosovë në vitin 98-99. Violence that occurred during the 90s from the from the Serbian military and police in Kosovo has reached the genocidal proportion. Dhe një nga këto krime ka të bëjë edhe me të zhdukurit. And one of those crimes have to do also with the issue of the missing persons. E që për fat keq sot, për fat keq të zhdukurve dhe familjarëve të tyre, sot në Serbi vazhdojnë të jenë në udhëheqjen politike dhe institucionale të njëjtit urdhënës dhe pothuajse të njëjtit kryerës të krimeve kundër njerëzimit të viteve 90-ta. And what makes it worse, unfortunately, some of the key actors or perpetrators of those acts in the 90s continue to remain in politics in the position, the government position. Me veprimet e veta, Serbia jo vetëm që ka shkelur të drejtën ndërkombëtare humanitare, të drejtën humanitare, por po vazhdon edhe sot e kësaj dite të shkel në mënyrën më të vrasht të gjitha ligjet ndërkombëtare. Serbia not only have violated the humanitarian law thus far and humanitarian right and freedom, but it still continues to do so. Në kuadër të hulumtimit për fatin e personave të zhdukur, natyrisht që një numër I tyre janë edhe qytetar ose shqiptar të cilët I takojnë Kosovës lindore. Of course, among those numbers that we have mentioned thus far about the missing persons, some of them do belong to the territory of the to the eastern part of Kosovo. E të cilët familjarët të cilëve janë drejtuar Komisionit Qeveritar për Personat Zhdukur të Republikës Kosovës me kërkesë për të hulumtuar për fatin e tyre. And their families have addressed the government commission of Kosovo on missing persons in order to address the issue of their beloved ones. Thembra e akilit në gjithë këtë proces është mungesa e vullnetit, edhe human, edhe politik të autoriteteve të Serbisë për të ofruar informata të besueshme për kitazim me vendodhjen e tyre. The Achilles heel of this very issue remains in the Serbian institutions in Belgrade in order to offer trustworthy information that could shed light on the issue of the missing persons. Ne si institucione të Kosovës nuk kemi patur mekanizëm efikas për të bërë presion mbi autoritetet e Serbisë në mënyrë që të hapin arkivat, qofshin ato të ushtrisë, të policisë ose të forcave të tjera të cilat kanë vepruar në Kosovë. Kosovo institutions did not have mechanisms in order to force the Serbian authorities and institutions to provide those informations. Prandaj në vazhdimsi kemi kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare tek autoritetet të cilat e kanë mundësinë të bëjnë presion mbi Serbinë në mënyrë që të japin informata për kitazime të zhdukurit. It is therefore that we have addressed so many times the international community and different institutions that deal with this issue at the international level in order to exercise pressure on Serbian institution. Në këtë moment kur ne po flasim para jush, në Kosovë organizohen shumë tubime të tilla të familjarëve me një kërkesë të vetme. Na I gjeni të afërmit tonë. At this very moment, while we are holding this press conference, believe me, there are several meetings in Kosovo, in different parts of Kosovo, with a very similar message: find our beloved ones. Me këtë konferencë në 70 vjetorin Deklaratës Universale për të drejtat e njerit, dëshirojmë të tregojmë që nuk është I mjaftueshëm një dokument nëse I njëjti nuk zbatohet në praktikë. In this conference, in the very anniversary of the Universal Declaration of Human Rights, we would like to say one thing. It does not suffice one single document signed to realize the commitment we have in front. Dhe natyrisht çështja e zhdukurve në Kosovë vazhdon të mbetet një nga çështjet më të ndijshme, një plagë
e hapur në trupin e shoqërisë kosovare. And of course, the issue of the missing persons remained the most sensitive and the most vulnerable issue in Kosovo because it keeps and it leaves the wounds open of the families. Faleminderit. Thank you. Thank you very much. One more question, yes, please. Unë kisha edhe një pyetje për zotin Kërxhaliu. Rreth 300 mbetje mërtore gjenden akoma në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Pse ajo kanë bërë analizat atyre mbetjeve, edhe pse nuk po tërhiqen nga familjarët e tyre, dhe çfarë do të bëhet me ato nëse familja vazhdon me lënë ato dhe mos u orë më marr. Faleminderit. The question from for Mr. Gurjaliu, there are 300 mortal remains in the morgue in Pristina that have not been identified, if I understood correctly. They are not retrieved by the families. What are the next steps? Thank you very much. It's true that we have over 300 mortal remains in our morgue. And the main problem is that the DNA is not corresponding with the blood donors of the families. We have over 2,900 families which they give the blood, but the main problem is that after 19 years of this job, we saw that in the past over 4,000 people have been done by the Hague Tribunal experts, and they have been done by classical method, not with the DNA results. The other problem is that we have over 2,000 families which they buried themselves the bodies which they found in the field without DNA and without autopsy. So in fact, we have one small number from the families which we can't take the hope from them, and they are not taking the bodies from there. The problem is that we as a government commission, we need to go back on the past, and we need to do a huge project to take the blood from all these 6,000 families, at least 3 members from each family. And this became as a result of the test which we done in Mitrovica, where we opened over 87 cases, and 17 of them, they have been mistake buried. So approximately 20% should be the mistake of the cases. So in fact, this is connected with the past of the process. Thank you. Thank you very much. Is there no further questions? I have maybe a last question for you. If there is still hope of finding all these missing persons, what are the upcoming challenges to enhance or unblock the situation between Serbia and Kosovo? Because as I understand, the main point is here how to enhance this collaboration, and so maybe Mr. Makoli can answer about this. Do ta përkthej shqip pra pyetjen e zotëriut I cili e pyet zoti Makolli se si është zgjidhjen pra tutje se si të zbardhet fati I personave të zhdukur që kanë vetë 1647 vet. Pyetja është komplekse, po është sa komplekse edhe vetë përgjigja edhe natyra e temës cilën po e trajtojmë. The question is as complicated as the answer could be. Shoqëria kosovare nuk do të jetë asnjëherë e qetë dhe nuk do të mund të jetë efikase përderisa nuk zbardhet fati I të gjithë personave të zhdukur. Kosovo society will not remain silent and cannot be silent until the fate of the missing person is not Institucionet e Republikës Kosovës përkundër gatishmërisë dhe vullnetit që e kanë për të trajtuar këtë çështje, në anën tjetër kemi mungesë të bashkëpunimit
korrekt nga ana e palës kundërshtare, në këtë rast nga ana e Serbisë. In spite of the huge efforts and the commitment of the Kosovo institutions to work on the enlightenment of these issues, unfortunately, we have to say we have the other side who is not being very cooperative, and this is the prerequisite actually to solve the problem. Në këtë drejtim nevojitet një involvim më i madh i faktorit ndërkombëtar në mënyrë që detyroj autoritetet serbe që t'japin përgjigje. This is why the international community has to step in order to force a hand for the Serbian institutions to provide more information. Zgjidhja e çështjes së zhdukurve, gjithsesi që do ta ndikoj edhe raportin në të ardhmen në mes të shqiptarëve dhe serbëve, respektivisht në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë. The solution of the issue of the missing persons between our two countries will be a determination of the future relationship between our two people. Dhe në këtë kuadër, si institucione, do të ndërmarrim gjitha veprimet e mundshme në mënyrë që të zbardhim edhe fatin e personit të fundit. As far as the Kosovo institutions are concerned, we are committed and we will take all possible actions to resolve even the last case. E tha edhe Zoti Luka që suksesi i një marrëveshjeje të mundshme në mes të Republikës Kosovës dhe të Serbisë do të varet jashtëzakonisht shumë, në mos them që do të jetë krejtësisht i varur nga fati i të pagjeturve. As Mr. Luka has pointed out earlier, definitely the relationship between the two countries are pending on the resolution of this very issue of the missing persons. Sepse nuk mund të ketë paqe as individuale dhe as kolektive nëse 1600 familjeve ju mungojnë të afërmit e tyre. Because we believe there is no single personal or collective peace until every single of 1,647 cases are resolved. Jam I bindur që çështja e zhdukurve do të jetë një nga temat më serioze në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. I am very convinced that the issue of the missing persons will be one of the priorities of the dialogue between Kosovo and Serbia. Ne e kemi për obligim edhe para viktimave, në veçanti para familjarëve, që të bëjmë zgjidhjen. We are obliged in front of both the victims and the families of the victims to find a solution. Dhe kjo do të jetë vetëm njëra fazë e trajtimit human të kësaj çështje. And this is only one phase of the humane treatment of this issue. Sepse duhet përgjigjen para drejtësisë gjithë ata të cilët kanë kryer krime kundër njerëzimit. Because in front of the justice, everybody who has committed a crime needs to answer. Vetëm atëherë mund themi që kemi zgjidhur përfundimisht çështjen e të zhdukurve. And only Gjetja dhe sanksionimi I atyre të cilët kanë kryer krime. And only then we can say that we found a solution when we put the perpetrators in front of on the trial in front of the justice. Krimet të cilat ka kryer Serbia në Kosovë gjatë viteve 98-99 I të I kalojnë për shumë fish natyren, formën edhe mënyrat e krimeve të cilat janë shkaktuar edhe në luftën e parë botërore dhe në luftën e dytë botërore. Crimes that Serbia committed in Kosovo, especially during the period of time 98-99, supersede even the shape, the form of the crimes that had been done in the First and the Second World War. Dhe askush nuk mund dhe nuk do duhet lejohej që të shpëtoj nga dënimi për krimet e kryera. And no one is supposed to allow for the perpetrators to walk free. Për këtë na obligon edhe konventa për zhdukjet me dhunë. And we are obliged also by the Convention on Forced E Disappearances, cila përpos që obligon shtetet ose palët në konflikt për të zgjidhur fatin e tyre, në anën tjetër I obligon që të sankcionojnë gjithë kryerësit e këtyre veprave. this convention not only obliges the countries to obey the convention, but also to
to find Të dënoj. to make sure that the perpetrators are properly trialed and convicted. Thank you. Thank you. Dhe për fond, juste je voulais savoir parce que merr tash në diçka ndërmend kokë. Kur është fjala te këto ndëshkime, do të mund të shku dikush për këta të zhdukurit apo? Edhe në Kosovë sot dhe kemi që funksion gjykata speciale. Shpresoj se kjo gjykatë nuk është themeluar vetëm për shqiptarët, por edhe të tjerët. Se të zhdukurit në mënyrë direkte indirekte është krim. A do të më të shkohet dikush? A do të kërkoni nga gjykata speciale të futet kjo çështje e ndjeshme? The last question by Mr. Malici is related to the special chambers that have been established, and are you going to raise this issue in front of the special chambers to treat the issue of the missing persons, perpetrators of whom are not Albanians? Me qenë se unë e Benjamini kemi folë mas shumë ti, unë kisha pas dëshirë që këtë pyetje t'ja drejtojmë kushtrimgares. Është njeri i cili të gjitha këto që i kemi folë na kalojnë nëpërmjet tij dhe gjithçka grumbullohet në kokën e tij. Prandaj e meriton që ai më dhon një përgjigje sot në këtë pyetje, jo që po pritoj unë më të përgjigj. Since Ben and I have spoken most of the time here, I would like to pass the word to Mr. Kushtrimgara, who can answer this question. Not that I cannot answer this question, but of course I think he is actually invited to do so. Faleminderit. Besoj që përgjigja më mirë në raste të tilla ose në pyetje të tilla është ajo që e tha zoti Luka në fjalën e tij. Pikërisht e përmbylli fjalën e tij me një fjali. I think the best answer to this question is the answer that Mr. Luka gave in one simple sentence. Drejtësia ndërkombëtare duhet të vazhdojë me që gjithë jemi, në thonë, dëshmitar mbi dënimet dhe gjykimet që i ka bërë Tribunali i Hagës ndaj kryesve të krimeve dhe, do të thonë, personaliteteve të caktuara të Serbisë, që do të thotë drejtësia ndërkombëtare duhet të vazhdojë gjithsesi ta thotë fjalën e saj ndaj ndjekjes së kryesve të këtyre krimeve me përbasa gjenocidale. Well, considering the work so far of the ICTY, I think the international justice needs and must actually continue to do its work and to say its final say in prosecuting and punishing the perpetrators. Me që kjo është një domosdoshmëri për rehabilitim dhe ngushëllim të familjeve të personave të zhdukur dhe viktima në përgjithësi. As this is the prerequisite actually for the peace of mind for the families, for the rehabilitation of those families. Dhe mund të jetë gjithsesi një lloj garance që krimet të tilla me përmasa gjenocidale të mos përsëriten asnjëherë. And of course it could offer a guarantee that horrors of such proportions will never ever happen again. Ndër lidhje me këtë, vetë Deklarata Universale e Drejtave të Njerëzit e ratifikuar, hartuar dhe nënshkruar si përgjigje ndaj krimeve që ndodhen gjatë luftës së dytë botërore. And the very Universal Declaration of Human Rights 70 years ago addressed this issue precisely because of the horrors of the World War I. Dhe sot në 7 vjetorin e kësaj deklarate, and at the very 70th anniversary of the declaration, përgjigja më e përshtatshme është ajo që e thash, që gjithsesi drejtësia ndërkombëtare duhet ta thotë fjalën e saj, me që kjo do të jetë gjithsesi një lloj garance që krimet e tilla të mos përsëriten, jo vetëm në Kosovë, po në asnjë vend tjetër të regionit Ballkanit Perëndimor apo edhe më gjerë. The only valuable and far-reaching answer to this would be the involvement of the international justice, as I said even earlier, and of course the international community to get involved into this issue and put the end to it. Me që mora fjalën për që në përgjigje, do të thënë më drejt për drejt në pyetje që zoti Maliqi parashtrelli më parë. Because I took the floor because Mr. Maliqi has have asked me even earlier. Rreth personave të zhdukur familje të cilëve jetojnë në Kosovën lindore apo përkatësisht në loginën e Përsheve, siç ju referove. About the missing persons who lived in Preševo Valley. Në përputhje me mandatin ligjor që ka Komisioni Qeverisor.
And in accordance with the mandate of the Government Commission on the Missing Persons, Me Zoti Luka potencoj që institucionet kompetente të Republikës së Kosovës funksionojnë mbi bazën e një ligji apo legislacioni në fuqi, i cili është hartuar në respektim të plotë gjitha konventa ndërkombëtare, neneve dhe deklaratës universale që garantojnë respektimin e drejtave të familjeve dhe të familjarëve të personave të zgjuar. as Mr. Luka earlier has stressed out, that the Kosovo institutions have built up infrastructure and built legislation that would actually treat this issue with a very commitment. Janë të paktën 6 persona që vazhdojnë të jenë të evidentuar në listën e personave të zhdukur, do të thonë nga 1647 persona që aktualisht janë të evidentuar si të zhdukur si pasojë e luftës në Kosovë. Out of the 1,647 cases unaccounted for, there are 6 that që jetojnë, do të thonë familjet të cilëve jetojnë në luginën e that Preshevës. belong to the families who live in the Preševo Valley. Dhe gjithsesi këto raste do të vazhdojnë trajtohen edhe në zbatim planit kornizë që është nënshkruar me 6 nëntor 2018, domethënë në Hag, And në plan kornizë rajonal në adresim çështjes personave zhdukur. of course this issue will certainly be addressed even with the framework that has been signed in The Hague in 2018. Dhe padyshim që edhe në marrëveshjen e mundshme gjithëpërfshirëse mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë, jo vetëm këto 6 raste, po edhe 1647 persona do të jenë pjesë e marrëveshjes, përkatësisht pjesë e kërkesave përmes cilave Republika e Kosovës do të vazhdojë të kërkojë nga bashkia ndërkombëtare që shtoj presionin ndaj Beogradit zyrtar për të qenë më bashkëpunues në këtë proces, dhe që familjet dhe familjarët e personave zhdukur të dinë sa më parë fatin dhe vendodhjen e të dashurve të tyre. And there is no doubt that we were insist in the comprehensive solution between the two countries, that we were insist also the remaining cases to be resolved until the end. Thank you very much. I'd like to thank the whole delegation from Kosovo for this presentation, and I'd like to say thank you also to Mr. Nicolici for the outstanding translation, and to thank you all, ladies and gentlemen, for being here today. We can have a coffee at the back of the room and speak a bit further about this. Thank you very much. Benjamin. Më lejoni që me qenë se jemi në Zvicër, Allow me, since we are in Switzerland, duhet ta falenderoj qeverinë e Zvicrës për gjithë kontributin e dhënë në zbardhjen e fatit të njerëzve tonë. I would like to thank the Swiss government for doing a lot of work in finding a solution and shedding some lights on the missing persons. Ka shumë projekte që ambasada e Zvicrës në Kosovë I financon edhe ndihmon për zbardhjen e fatit të njerëzve. There are many projects that the Swiss government finances in Kosovo in order to address this issue. Gjithashtu e falenderoj edhe organizatorin. Of course, I would also like to, që sot t'i shprehim shqetësimet tona. I would also like to thank Për the fatin e 1647 njerëzve të cilët ende trajtohen si të humbur, dhe po shpresojmë që vitin ardhshëm do të kemi një numër shumë të vogël të njerëzve të cilët do të jenë në listën e të zhdukurve. And I would also like to thank the organizers of this event and to express my sincere hopes that next time when we meet, the number of the unresolved cases would be much, much lower. Benjamini, s'kam që kam I bo, veç mi thonë faleminderit. I can not say anything else to Benjamin, but thank you. Thank you for your time.